Për t'i dhënë një tender 120 milion lek Vilmanushit, drejtori I transportit rrugor Blendi Gonxhe duhej të gjente një shkak që të spostonte firmën Adelco SHPK. Rivalia që kishte paraqitur ofertë më të vogël dhe ai e kishte shpallur fituese me pazar para prak. Mirë po urdhri I Ramos që këto 120 milion lek duhet t'i merrte firma Interlogistik SHPK e Vilmës, detyroi Gonxhen t'ia hiqte firmës fituese gjë të cilën nuk mund ta bënte dot vet, mbasi tenderi ishte mbyllur si procedurë. Menjëherë futi në lojë Jonaid Myzyrin, të njohurin si Xhuxhin e Bablokut në komisionin e ankimeve për tenderet, duke I dorëzuar një ankesë në emër të firmës së Vilmës me pretendimin se ishte skualifikuar padrejtësisht. Procedura e spostimit të firmës Adelco SHPK u bë me aq shpejtësi sa Blendi Gonxhia e dorëzoi ankesën më 15/7/2021, ndërsa Xhuxhi I komisionit të ankesave brenda 15 ditësh me vendim numër 430/2021, datë 30/7/2021, shpalli fituese të tenderit firmën Interlogistik SHPK të Vilmanushit. Në sqarimet që ka bërë Blendi Gonxhia, thuhet se firmës ju hoq tenderi mbasi administratori Arjan Leshi rezulton I dënuar për dezertim kur ka qenë ushtar, por edhe për abuzime të Komisionit të Drejtorisë së Transportit. Pra tenderin ja dha vet Gonxhia me letra të mangëta, sipas pazarit të bërë me Arjan Leshin, por pas urdhrit nga Babloku ja hoqi sepse kishte zbuluar që administratori figuron I dënuar për dezertim kur ka qenë ushtar, ndërkohë që ka marrë qindra tendera të tjerë. Faktikisht ligji e ndalon të pranohen në tendera firmat me pronar të dënuar, por vetëm të dënuarit për trafiqe, pastrim parash, korrupsion, kontraband, grabitje dhe jo ata që janë dënuar se kanë dezertuar nga ushtria apo janë zënë me komshiun. Kjo lojë u bë që ato 120 milion lek për stampim kartonësh me logo të drejtorisë së transportit duhej t'i merrte Vilma, e jo si thot ligji, pasi edhe vet Gonxhia është hetuar për hapjen e digës së liçenit që mbyti Tiranën e Re, ndërsa gjatë 3 viteve drejtori dy ndërmarrjeve të mëdha në bashkinë e Lalierit dhe 3 vite drejtor transporti rrugor u ka dhënë mbi 200 tendera personave të dënuar për trafiqe, korrupsion, grabitje dhe ende në kërkim ndërkombëtar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.